punimet e dorës i ka ruajtur prej 40 vitesh. I till është edhe ky këllëf jastëku që e ka realizuar kur ishte vajzë. E kam marrë këtë këllëf punimet kam mësuar nga gjysha ime dhe si më të më them nga punimet më të vyera të mia dhe ruaj dhe nuk i kam bënë ta përdorë si jastëk, por ky është një jastëk bukurimi. I punuar me mbushkë bizanti i thonë dhe ky është punimi i hershëm. E uazuar nga Greqia, nga Bizanti. Dhe unë jam mundur të bëj me plush origjinal të. Dhe kjo është në vënë pjesa më e bukur që unë kam punuar dhe shumë e vështirë. Dhe pandaj ruaj, si së të balit, është punim 20 vjeçari imi. Kjo më kanë ngrënë goxha kohë. Më ka marrë shumë kohë. Më ka marrë rreth 2 muaj, sa unë rria 2 orë mbi 3 orë, largohesha. Ishte vështirë për të realizuar, se pija shumë e ollë. Bruna Zguri nga Koça tregon se punimet e para i ka bërë përpajen e saj. Si profesion, unë e kam filluar shumë herët, po do të quaj profesioniste që jam mbi 25 vjeç. Kur kam mbushur moshën, kam qenë e aftë të bëj diçka, ta filloj ta mbaroj vetë. Fillimet e kanë qenë me punime të vogla, pastaj fillova të bëj punime nga më të mëdha, më të mëdha dhe më të kërkuara. Vite më parë, përgatitja e pajes së nusëris ka qenë traditë në familjet shqiptare. Zguri thotë se paja ishte e pasur, e tregues se vajzat dinin të punonin. Ajo vet ka realizuar punime të shumta si batanie e qilima, perde e veshje të ndryshme. Atëherë flasim, pra atëherë paja kishte një kuptim shumë të plotë. Ne kishim traditë dhe pasion nga familjarët tanë. Ne na gjyshja edhe virat ku shkonim, donin të kishin një pajë të pasur nga nusja e tyre që të tregonin që ne dim të qepim, dim të jetojmë, dim të përshtatemi familjes, fëmijëve që do bënim në jetën. Shumë gjëra, kam sidhur kuverta për krevatin, që nga qilimi, rrugica, jastëkët e mbështetjes, mbulisa divanës, atëherë ishin perdet me grep, me store i theshim ne. Kam sill në pajën time qilimat e punuar me begër nga vetë mamaja ime dhe unë bashkë, levinca me thekë, që kanë qenë më të kërkuara në atë kohë që unë jam martuar, kanë qenë dhe disa veshje që ti përshtat një paje sende, të punuara me dorë, që të përparsja, që rapet e leshit, një shami koke, një gurkashke që ti dojnë ba një gjatë punimeve të shpisë që bëjnë një gjatë ditës, shu që ishin ca tradicionale që ne i ruanim dhe i menim që të monë përpaja e pasere, ku vajzat martoheshin. Tregon se në Korç, dhomat që shërbejnë për pritjen e miqve, ende zbukurohen me punime dore. Pas martesës ti do bësh pajën e bebit, që është pajë tjetër më vete, pasi ti martohesh, do të kesh një pajën e bebit, pas bebit ti do përshtatësh dhomën e fëmijëve, dhomën e miqve, dhe ajo do një përkushtim të veçantë. Ne kemi një odë pritëse që e quajmë në Korç, dhe asaj përkushtojmë shumë rëndësi, nga duke pajisur me punimet e dorës që ne ta shikojmë nga të parë tan, dhe ne çfarë mund të bëjmë prapë që ta demonstrojmë në dhomën e pritjes kur na vijnë mysafirët, për të treguar që ne bëjmë një perde, bëjmë një qelim të bukur, kemi dy mbulesa të bukura. Dhe këto ne tregojmë dhomat e pritjes. Dhe ne vazhdojmë të jetë kjo traditë që dhomat e pritjes janë me punime dore, shoqëruara që nga tablotë dhe shumë gjëra të tjera që mund të kërkojë familja apo shtëpia gjatë përdorimit të përditshëm. Në ditët e sotme rrallë përgatitjet pajë nusërie. Por vajzat e reja duket se kanë interes për veshjet e realizuara në mënyrë artizanale. Për momentin fillovi të ketë interes, sepse përdoret shumë punimi dorës dhe filluan të kërkojnë të vishen me grepin, të vishen me shtizën, me zbukurimin me ruaz, ti bën një zbukurim në xhaqet, ti bën një zbukurim në palto, në çantë. Qoftë edhe pyrzë lykët që varin varset, vetët, janë aksesorë që ne i përdorim gjatë ditës dhe vajzat e reja janë dashurora pas tyre. Të dy të kërkojnë atë që kërkon tregu. Po adoleshenca dhe dhe në universitet, vajzat që janë dhe 25 vjeç, i kërkojnë, do më thonë, me shumic gjëra të tila. Jo, bintë. Që nga robat e banjës, veshjet, i kërkojnë shumë me punime dore, kërkojnë të vishen me ta. Për të mos lënë traditën të humbë, Bruna vitet e fundit po ju mëson vajzave të vogla, si bëhen punimet me grep e shtiza. Unë punoj me brezin e ri, me moshën 10 dhe 14 vjeç pranë qytetës ku unë punoj, që japë art craft dhe fashion design dhe kam një brez shumë me shumë fëmijë që e pëlqejnë punimin e dorës dhe mundohem t'ja u depërtoj dhe atyre që të dashurohen me të pasion. Kjo është një gjë shumë e bukur që ne ta ruajmë ndër vite. T'ja u lëm të veshjet tan që ata t'ja lënë më vonë atyre që do kanë. Duke e lidhur në gishtë të vogël, e kalon mbi dorë dhe e mban me dy gishta. Ky është një punim me grep, që kreja po punon me një fija akriliku të trashët dhe po bën një kuti. Kjo është punimi zinxhir dhe kuti. Kreja e përbeson shumë mirë punimin e grepit, dhe ka 4 vjetë që i ka mësuar dhe nuk i ndajt as shtizës as grepit. Qëndisit është e pasënuar, po më shumë do grepin dhe shtizën. Punimet që Bruna e ka ruajtur për nostalgji prej dekadash i ekspozon shpesh në evente të ndryshme për të kujtuar traditat e bukura që kishin ndikuar familjet shqiptare.